nis me agim, me uniform të rënd, në sy shkëlqente guximi pa fjal, në gjep mbante një letër të mbyllur, në zemër nënën dhe tokën e vet përballë. Nuk e puthi shumë se loti e trathonte, vetëm i tha nana, do të kthehem shpejt. Ajo i rregulloi jakën me dorë që dridhej, dhe bekimin ja lidhi fort pas gjoksit të vet. Shkoj aty ku plumbat flasin pa mëshirë, ku toka digjet nga britma e luftës. Ai nuk u zbraps, nuk u li kokën, se trimi nuk matet me frikën, por me bes. Në mes të zjarit, kur nata u bëdit, ai mbrojti shokun, mbrojti flamurin. Ra në heshtje, pa bërtitur emrin e vet, se herojnë t'bjen për të jetuar në kujtim. Në shtëpi, nëna numeron të ditët, çdo hap në obor i duke si kthim. Çdo zhurmë deri janë ngrinë të zemrën, se shpresa është plagë që s'pushon së dhe mburi kur në qi. Ajo i gatuan të pjotën si diku, edhe kur buka mbetej e ftot, do të vi, thoshte me zë të ullët, edhe kur heshtja i përgjigjej me lot. Kaluan stin, u thinjën pemët, u plakën murët nga pritja e gjatë, por ajo nuk e hoqi robën e zez nga zemra, se dhimbja e nënës s'ka varë, s'ka datë. Pastaj erdhi lajmi si rufe në shpirt, pa zë, pa mëshirë, pa kthim. Ajo nuk ra, nuk bërtiti, vetëm u ull dhe plaka u bë në një qast, në përjetësis, në mal e në trishtim. E mbajti fotografin në gjoks, si t'ishte zemra e ti që o ndërrifte. Bir i foli natën me hën, e dija që nuk kthehen ata që vdesin për atë dhe. Sot emri yt është gure flamur, është këngë që s'harrohet kur. Je ushtar i vrarë, por jo i humbur, se gjaku yt e bëri tokën më të lirë e më të fort për ne të gjithë. Për herë gjithmonë, bir. E nëna ende pret, jo kthimin, po një shenjë nga qielli i kaltër, se nënat e dëshmorëve nuk qajnë vetëm bit, ato qajnë gjithë jetën që su jetua kur bashk më. Por ja qi